Kryesia e Bashkisë Islame të Kosovës sot mbajti mbledhje të jashtëzakonshme me rastin e ndarjes nga jeta të ish-kryetarit të Bashkisë Islame dhe ish-ambasadorit të Kosovës në Arabinë Saudite, Dr. Xhe Boja. Kryeministri Albin Kurti nëpërmjet telegramit ka ngushtuar familjen e intelektualit Boja. Kryeministri ka vlerësuar personalitetin e Dr. Bojës si intelektual, teolog, dhetar, si dhe kontributin e tij në ruajtjen e Islamit tradicional dhe kultivimin e promovimin e tolerancës fetare dhe vlerave tona kombëtare. Varrimi i ish-ambasadorit Xhe Boja u bë sot në varrezat e fshatit të Tito Lindjes në Kërnicë të Klinës. Angazhimi i doktor Xhe Bojës ishte i pashoq, kurse vdekja e tij nuk është humbje vetëm për familjen, kolegët e Bashkisë Islame dhe shoqërinë tonë. Me urtësinë, qetësinë dhe këshillat e tij, Boja do të lërë boshllëk të madh. Ky ishte vlerësimi që dha mufti i Kosovës Naim Tërnava për ish-kryetarin e Bashkisë Islame të Kosovës Xhe Boja, i cili ka shërbyer edhe si ambasador i Kosovës në Arabinë Saudite. Një veçori pothuajse pa kontestueshme doktor Bojës është edhe për krahja që ai dha lëvizjes popullore për shlirimin e vendit, mbështetjen dhe për krahjen që ia dha fuqishëm ushtrisë shëmtare të Kosovës dhe luftës së drejtë të popullit ton dhe pasqyrimit kontributit dhe gatishmëria e tij për shtet ndërtim dhe prezantim të shtetit dhe vendit ton në botën arabe islame, qoftë si i pari Bashkisë Islame të Kosovës e qoftë më pastaj edhe si ambasadori i Republikës Kosovës në Arabinë Saudite. Doktor Xhe Boja u varros në fshatin e tij të lindjes në Kërnicë të Klinës, ndërsa përkushtimi dhe veprat e tij do të mbeten gjithmonë në kujtesë.